Edi Rama u ka kërkuar shkollave që tashmë i ka të gjitha nën kontroll partiak që të mbushin nesër radhët në eventin e tij. Me këtë përpjekje të dëshpëruar, në kohën kur ai dhe qeveria e tij kanë humbur mbështetjen e publikut, kur paknaqësia dhe protesta kanë zënë vend në të gjithë Shqipërinë, Edi Rama kërkon të shfrytëzojnë nxënësit e shkollave në ditën e verës për të dukur se ka dhe gëzon mbështetje. Edi Rama po shkel vendimin e qeverisë dhe po nëpërkëm këtë zakon të bukur të ditës së verës, ku nxënësit prej vitesh e kanë pushim. Me sa duket, opozita e sotme, majoranca e djeshme, ka ende të freskët kujtimin, kur çdo aktivitet, qoftë ky fest apo miting partiak, e mbushte me nxënësit e shkollave, cilët i nxirte me rreshtore, i largonte nga dita e zakonshme e dijen nxënjes dhe i bënte dekor të fjalimeve bajate të zyrtarve të partisë aso kohë në pushtet. Fatmirësisht korat kanë ndryshuar, nesër është një fest, është një traditë e bukur siç thash, është fest për të gjithë dhe unë marr shkas që t'ju bëj thirrje dhe t'i ftoj në këtë fest. Të gjithë, edhe nxënësit e shkollave, të rinj, të vjetër, të moshuar, qytetarë të qytetit Tiranës, të bëhen pjesë të kësaj feste, sepse në fakt është një fest që u takon të gjithëve, është një fest e gëzueshme, është një traditë shumë e bukur, do ta festojmë gjithë bashku. Ndaj të tilla deklarata realisht janë shumë të pavend.